Me rastin e festës së Kurban Bajramit në selin qendrore të Kryesisë së Bashkësisë Islame të Kosovës, u organizua pritja tradicionale ku Myftiuna Im Tërnava me bashkëpunëtor pritën mysafir të shumë, të cilët erdhen për të uruar festën e përmes tij edhe gjithë besimtarët musliman. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në urimin e tij ritheksoi rolin dhe kontributin e Bashkësisë Islame për vendin. Urime festa e Kurban Bajramit të gjithë besimtarëve musliman. Sot dhe jo vetëm sot, le të ndihmojmë ata që kanë më së shumti nevojë dhe le t'ja përkujtojmë vetvetes e njëri tjetrit për rëndësinë që ka sakrifica dhe solidariteti për një shoqëri të mirë, të mbarë e të drejtë. Gëzuar dhe me fat Kurban Bajrami dhe paqi zemrat përplot me besim e gëzim, kurse tryezat përplot me miq. Edhe përfaqësuesit e partive politike në vend, krahas urimeve, vlerësuan punën dhe angazhimin e Bashkësisë Islame. Mendoj që kjo ditë e sakrificës, kjo ditë ku duhet të gjendemi pranë atyre që janë me nevojë, atyre të cilët kalojnë momente të vështira në shtetin tonë, edhe pikërisht edhe kjo është njëra ndër arsye që falenderova dhe përgëzova Myftinë Tërnava për krejt angazhimin e tyre dhe Bashkisë Islame për familjet me nevojë në vendin tonë. Kjo ditë dhe kjo festë e sakrificës le të na shërbej si mësim për devotshmëri ndaj krijuesit, si mësim për solidaritet ndaj njëri tjetrit, si mësim për dashuri ndaj vendit dhe Republikës Kosovës. I falenderoj gjithë në Kosovë që gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë vitit ndihmojnë ata që janë më në nevojë, e veçanërisht edhe me rastin e festës që tregoi edhe Myftia, që është dëshmoni i solidariteti i madh i ndërsjell, edhe i kanë gëzuar shumë familje në vend. Për të ndarë urimet e tyre në selin qendrore u pritën edhe përfaqësues nga zyra e presidencës, nga Policia e Kosovës, ambasadori i Republikës së Turqisë në Kosovë e përfaqësues nga OSBE-ja.